këshilla si të ndaloni dhimbjen e kokës ndërsa jeni para kompjuterit. Pavarësisht nëse punoni nga shtëpia apo në punë, dhimbjet e kokës janë gjithmonë të pranishme. Ka shumë faktorë që ndikojnë dhe për ju që nuk e dini, mund të jetë dhe e trashëguar. Kjo do të thotë që nëse njëri nga prindrit tuaj vuan nga dhimbje të rregullta koke, ju mund të keni një shans 50% më të madh për t'i marrë ato gjithashtu. Gjithsesi, ja disa këshilla të vlefshme se si ta ndaloni dhimbjen e kokës ndërsa jeni para kompjuterit. Ulni dritat. Dritat dhe ndriçimi i madh mund të shkaktojnë dhimbje koke. Që ju ta shpangni këtë ose fikni dritat ose të rriqeni perde në dritaren tuaj. Nëse nuk mund ta bëni këtë, përdorni syze dielli. Shmangni aromat e forta. Aromat, produktet e pastrimit ose parfimi, parfumi i fort i kolegve mund të shkaktoj dhimbje koke. Për të ka këtë, hapni dritaret për disa minuta që ambientit a i roset. Hidratoni dhe mos kaloni vaktet. Kur jeni të dehidratuar për shkak të humbjes së lëngjeve, trupi juaj mund të të kuret, duke çuar në dhimbje koke. Për të ndaluar këtë, pini disa glënç ka uj dhe mos haroni të konsumoni vaktet. Nëse jeni në lëvizje, gjithmonë në mbani uj me vete. Mos hani qamqakëz Që ditërisht, dhe karamelet me njër janë shkak i dhimpjes tuaj të kokës. Qamqakëzi shkakton tension të noflës dhe presion në njën tuaj më të përdorur. Gjëja me e mirë për të bërë është të heqesh qëmë që kazin, si dhe shdo ushim tjetër në gjitës edhe të përtyp shum. Lëshoni flokët Nëse i keni flokët e kapur angusht, mund të keni dhimbje koke. Lëri një flokët e lëshuar dhe lejoni që lëkura e kokës të relaksohet. Dhimbje jua e kokës do të shduket me njëherë. Hani pak gjengjërfil ose pini qaj gjengjërfili. Gjengjërfili është i njohur për lehtësimin e dhimbjeve. Mund ta konsumoni të freskët ose si çaj. Nëse jeni në zyrë, më e lehtë është të pini një çaj. Siguroni të jeni ullur në pozicion të përshtatëshëm. Kur uleni para kompjuterit tuaj, siguroni që të jeni ullur në mënyrë të përshtatëshëm mundohuni të rini drejt, ta keni shpinën e mbështetur, krahët paralel dhe këmbët në tokë. Mundohuni të lëvizni ekranin tuaj në një mënyrë që sytë tuaj të shikojnë drejt, jo poshtë. Bëni ushtrime frymë marjeje Egzistojnë disa ushtrime të frymë që mund t'i përdorni edhe kur jeni ullur në tryezën tuaj të punës. Mbyllë një sytë dhe vendosni një muzika relaksuese zëvendësoni frymëmarje tua e të shpejta me ato më të nga dalta. Numëroni deri në pes, ndërsa merë një frymë, pastaj nga dalë, numëroni deri në pes, ndërsa në një frymën. Ju do të vini re, se si trupi juaj e relaksojt dhe dhimbja e kokës mund të largohet. Mos hani djathin Produktet e djathit përmbajnë tyramin, një substancë natyrale që shkakton dhimbje koke. Zgjidhni djath, soje ose gjiz mbi djathrat e tjerë. Këto janë më të ulta në tyramin dhe do të zvoglojnë në dhimbje në kokës. Vendosni një kompres të nxehtë ose të ftohtë. Kur të jeni në zyrë, improvisoni. Përdorni një qese akulli nga frigoriferi kompanis dhe vendosen në balë. Kjo do të siguroj një lehtësim të me një hershëm të dhimbjes së kokës. Nëse kompresa e ftot nuk funksionon, provoni një të nëzeht duke lagur një letër guzhine me pak uj të nëzeht në qesëm. Bëni një sygjum 15 minutësh në një studim të vogël mjekësor 81% e pjesëmarrësve raportuan se fjetja e gjumë ishte strategjia më efektive për lehtësimin e dhimbjeve kur rastj jetë tjetër nuk funksionon përpiquni të bëni një sy gjumë 15 minutësh